Ok, presentati, sotto d'ufficio sai perché perspectiva vecchio hub brenda questi sistemi zhvillimi tecnologjik në të cilin kemi hyrë tashmë sai perché perspektiva këto pozitive po nga ana tjetër duke lidhur çik edhe me kontekstin aktual në të cilin ndodhemi pra në këtë krizën financiare që na pret pas pandemisë dhe në papunësinë që ka arritur për masa të papresendenta, se si në marrëdhënie me teknologjinë kjo do parashtrohet, si më thënë, do zhvillohet. Tani, zhvillimi i shoqërisë kapitaliste ka gjithë që historikisht mund të themi se ka shtyrë përpara risitë teknologjike. Megjithatë, duket sikur e gjejmë veten në një praktikisht në një ndryshim epokal sa i përket teknologjisë dhe marrëdhënieve kapitaliste të prodhimit. Kjo është një epokë që mund të karakterizohet ndoshta si kapërcimi nga kapitalizmi industrial që u përshkrua deri më tani, ai bazuar te prodhimi makinerive dhe te burimet e djegshme, në epokën e asaj quhet teknologjia e informacionit, pra. Gjithmonë shpjegjet e reja teknologjike kanë nënkuptuar zhdukjen e disa vendeve të punës për hapjen e vendeve të reja, por duke sikur në epokën tonë, sikur më parë, po vjet re një tendencë e automatizimit të punës njerëzore dhe e pashoqëruar kjo me një alternativë për krijimin e vendeve të reja të punës, duke bërë kështu, duke e shtyrë, mund të themi, njeriu jashtë procesit të prodhimit. Disa shifra janë të pabesueshme sipas studimeve nga universitete të ndryshme, parashikohet se në 20 vitet e ardhshme deri në 47% e vendeve të punës në Amerikë dhe 40% e punëve në Evropë do zëvendësohen nga automatizimi pra. Dhe ky është një trend që do ndihet edhe në vende në zhvillim, siç është për shembull Kina. Megjithatë, epoka e informacionit në cilin ndodhemi hap perspektiva të reja, siç thash pak më parë, pra, në sfidat me të cilat përballet njerëzimi, siç janë shumë katastrofa ambientale në radhë të parë, shtërimi i resurseve, uria, plakja dhe shëndeti popullsive e me radhë. Vetëm se për nga natyra e vetë kjo lloj teknologjie dhe perspektivat që mbart, bie ndesh me marrëdhëniet ekzistuese në prodhim, siç do përpiqem ta analizoj. Atëherë tani sim çfarë është epoka e informacionit dhe duke kompjuar nga më të mirët tani sim me çfarë është një mall në epokën e informacionit. Marrim për shembull një këngë sot apo një film, që sigurisht ajo ka një kosto në momentin kur prodhohet, apo jo. Por në momentin pasi është prodhuar dhe ajo detyrimisht hidhet në rrjet ose mund të themi se digitalizohet, është e konsumueshme nga të gjithë me kosto zero. Sepse është një mall informacioni dhe informacioni në vetvete, për shkak të teknologjisë, nuk mund të mbahet, mund i mbyllur, nuk mund të kufizohet. Apo jo, siç jemi të ndërgjegjshëm të gjithë. Për më tepër, konsumi i një produkti të tillë, ndryshe nga një produkt fizik, siç mund të jetë, nuk e di, ushqimi ose cigaret, mund të kryhet ky konsum, pra njëkohësisht nga shumë vetë. Kush është zgjidhja e kapitalizmit në këtë rast? Është ngritja e monopoleve, për cilat jam i sigurt se jeni të ndërgjegjshëm. Siç mund të jap për shembull çfarë është Spotify, çfarë është Netflix. Fundja është marrja e gjithë këtij arsenali informacioni ose produkti, po themi, të kohës sonë, i cili merret dhe monopolizohet dhe na jepet ne me një çmim nominal, një çmim të ulët dhe të përballueshëm nga të gjithë, por që është një çmim që nuk përcaktohet si çdo mall tjetër në kapitalizëm nga marrëdhënia e kërkesë ofertës. Është një çmim X, dhe është detyrimisht shumë i ulët. Por digitalizimi nuk është një proces që kufizohet vetëm në të përshumë të filmat, të muzikat, të librat e më radhë, por me rëndësishme se ka që është të shihet se si rritja e kapacitetit analitik të kompjuterave është shoqëruar me një ulje të kostos të teknologjive të reja në mënyrë të frikshme. E jemi të ndërgjegjshëm shumë se si kalimi nga Nokia dhe 3310-a te smartphone-ët që kemi sot, ky ndryshim teknologjik është i paprecedent apo jo? Sidomos duke marrë konsiderat atë intervalin kohor. Arsyeja është një dhe e thjeshtë, sepse informacioni që e ka shtyrë përpara
këtë zhvillim teknologjik. Nga rritja e kapaciteteve të procesorëve kompjuterik dhe kombinimi me teknologjitë, reja është A, i kudo gjendur, B, është i transferueshëm lirisht nga një individ të tjetri, informacioni po them, dhe C, është i shumë fishueshëm, me kosto zero. Atëherë, rikthehemi çift te tendenca që ka kjo teknologji e re për të zëvendësuar punën e njeriut. Zëvendësimi i punës nuk kufizohet vetëm tek puna fizike, siç mund të jetë ajo puna e proceseve të prodhimit për fabrika apo jo. Që të gjithë tani më pak a shumë e kemi di qartë se ky është një trend prej kohësh tashmë drejt automatizimit, pra. Por bëhet fjalë edhe për zëvendësimin e punës kognitive, pra, siç mund të jetë për shembull puna në call center ose edhe puna menaxheriale, çka zhdukja këtyre sektorëve do krijonte një vakum, pra një numër të papunësh të paprecedent, mos harojmë për shembull numrin e punësuarve jo vetëm në Shqipëri në call center apo them, po edhe në Indi, ha? Kështu që zhvillimi i robotikës, po themi, përtej aftësisë analitike, siç tashmë jemi mësuar apo jo, nisur me momentin, po themi, epik kur programi Deep Blue mundi në shah, kampionin e shahut të asaj kohe të madhin Garri Kasparovin, apo jo, pra u bë një kapërcim thelbësor, tashmë është arritur edhe një perfekcionim, po themi, i kontrollit të lëvizjeve të robotëve në hapësirë, duke i bërë ato mjaft të ngjashme me trupin njerëzor, çka do bënte për shembull zvendësimin e punës në sektor shumë të tjerë të ndryshëm, ku kërkohet, po themi, kjo zhdërvjellësia ose edhe intelekti i njeriu. Për shembull tani më për më tepër bëhet fjalë për makina që do komandohen automatikisht ose me pilot automatik, apo çka do, edhe kjo do zhbënte jashtëzakonisht shumë vende pune që lidhen për shembull me transportin në përgjithësi. Dhe e gjitha kjo është e mundur fal kujt? Bollëkut të informacionit që ka nisur me të njëjtën teknologji që praktikisht kemi në telefonat tona, si kamerat, sensorët, algoritmet apo jo. Dhe në të njëjtën kohë fal faktit që të gjithë në një farë mënyrë jemi kontribuojmë në mënyrë të vazhdueshme në prodhimin e informacionit, thjesht duke qenë të lidhur në rjet. Siç sidomos për shembull në rastin që përmenda më sipër në këto makinat automatike ku orientimi se ku ndodhen objektet e tjera merret sidomos nëpërmjet rjetit. Dhe e gjitha kjo ndodh me një kosto që vjen gjithnjëherë më tepër në rënje. Po të marrim për shembull krizën e përshkallëzuar klimatike në cilën ndodhemi, rrisit teknologjike të energjisë së rinovueshme me një kosto jashtëzakonisht shumë të vogël prodhimit, janë edhe këto, domethënë mbresëlënëse. Për shembull, energjia diellore, kostot e cilës parashikohet të bien me 40% në dekadën e ardhshme, me 40% në 10 vjeçaren e ardhshëm. Kjo si energji arrin tokën çdo ditë në një sasi që është disa mijëra herë më e madhe se sa çfarë ne konsumojmë aktualisht, nevojat tona të konsumit. Kështu që me rritjen e kapaciteteve të kapjes dhe të konservimit të saj do të bëj një kapërcim cilësor për te i këtyre quhen burime djegshme, nafta e merat. Kështu që gazi natyror. Një situatë e tillë sidomos do avantazhonte ato që quhet jugu global, për shembull zonat e Afrikës, të Azisë, po edhe të Amerikës Latine, pra të cilat kanë diellin me bollëk dhe në momentin kur po themi shtetet më të zhvilluara arrin një teknologji të re, aftësia që shtetet më të prapambetura kanë për të adoptuar është ajo që mund të quhet një kapërcim teknologjik, pra një hop cilësor, pa që nevoja për të kaluar përmes të njëjtit proces teknologjik, pra. Për shembull, qeveria britanike ka deklaruar se në vitin 2040, pra në 20 vite të ardhme, pas 20 vjetësh, domethënë, do ta ndaloj totalisht shitjen e makinave me naftë dhe me benzinë, për të avantazhuar pa makinat elektrike. Për më tepër, kemi energjinë e erës, insulimin e banesave për ruajtjen e energjisë, pra gjitha këto aspekte që çfarë do sillin një bollëk në energjinë, në konsumin e energjisë, gjithë një me kosto në rënje të vazhdueshme, pra. Tani bollëku nga njëra anë, rënja e çmimit nga ana tjetër, janë në kontradikt të mënyrës kapitaliste të prodhimit. Pasi mund të themi se kushti
për funksionimin e një sistemi të tillë është pamjaftueshmëria, si më thon, skarciteti, pamjaftueshmëria burimeve natyrore. Dhe kjo është ajo çka i shtyn kompanit të cilat i zotrojnë këto teknologji për të krijuar një deficit në mënyrë artificiale, një deficit, një kufizim në ofertë, si më thon, në mënyrë që të rritin çmimin artificialisht. Mund të flitet këtu, mund të shkojmë përtej, flasim për shembull burimet e reja natyrore, sa i përket për shembull nxjerrjes së mineraleve në kozmos. Jo e di që dëgohet si një teori fantastiko shkencore, por është diçka që është duke ndodhur tashmë nga një kompani në Japoni, mos gaboj, ku nëpërmjet përdorimit të teknologjisë të këtyre që quhen printera 3D, printera 3D, pa kostoja e prodhimit të raketave që mund të ulen mbi asteroid është ulur jashtëzakonisht shumë dhe prandaj pra mund të nxjerrin me minerale të ndryshme. Por një problem tjetër përveç uljes së kostos së teknologjisë që na çon atje është edhe çmimi gjithnjë në ulje i prodhimit të tyre, pra është edhe bolluku i mineraleve në orbitën planetare afër tokës. Për shembull, në një asteroid që sillet rrotull Marsit, vlera vetëm e mineralit të hekurit, vetëm vlera mineralit të hekurit, po të merret në konsiderat çmimet e tanishme, është rreth 10.000 kuadrilion dollar, kuadrilion që është mbi trilionin. Nuk e di nëse kanë një term shqip, term tjetër në shqip. Që do thotë se një sasi e tillë mineralesh, një bollok i tillë pra, dhe një aftësi gjithnjë e më në rritje me kosto më të ulët për të nxjerrë këto si minerale, do të ulte çmimin e tyre pafundësisht dhe do krijonte një bollok energjie. Shkojmë në fushën për shembull të shëndetësisë ku ai që sekuencimi i ADN-s ton që përbohet nga nukleobaza, tani nuk dua të përmendoj një term të cilin nuk jam fort i sigurt, por nukleobazat që janë të tipit A, C, T dhe G, nuk është shumë i ndryshëm nga kodifikimi i algoritmeve me sekuenca 0 dhe 1 që përdorin të gjithë apo jo në programimin, domethënë që na ofron shërbimin që përdorin të gjithë. Kështu në vitin 2003 u krye për herë të parë përcaktimi i sekuencës së ADN-s së njerëzit, dhe ky ishte një projekt që kushtoi 1 miliard dollar dhe zgjati 15 vjet. Por ama në vitin 2007, nga 2003 në 2007, kjo procedurë kushtonte nga 1 miliard, kushtonte 1 milion dollar. Në 2015-ën 1000 dollar dhe në 2017-ën kushtonte vetëm 100 dollar dhe mund të kryej në më pak se një orë. Implikimet për këtë janë të shumëfishta për sekuencimin e ADN-s, pra nga përcaktimi së sëmundjeve kancerogjene përpara se të shfaqen simptoma, nga zëvendësimi gjenomeve për të eliminuar sëmundjet gjenetikisht të trashëguar deri te përzgjedhja e karakteristikave po themi fizike të një fëmije që do vinë në jetë, pra janë po themi implikimet kanë nevojë shtrojnë nevojën e një debati publik për të thjesht aspektit shëndetësor. Megjithatë, problemi është gjithmonë tendenca për t'i patentuar këto si informacione. E keni dëgjuar termin patentim sepse është përdorur shpesh edhe sa i përket për shembull vaksinës kundër virusit, ato patentohet ajo apo jo, apo do t'i ofrohet publikut nëpërmjet një kosto e caktuar, një çmim të caktuar, apo do jetë kështu e lirë për të gjithë, për të na shpëtuar, si më thënë, nga gjendja globalisht, do të them. Por ama tendenca për të patentuar këto informacione si të drejta intelektuale do të thoshte se një megjithse ekziston potenciali teknologjik për të shëruar këdo në planetin tokë, ky potencial do binte ndesh me fitimet e atyre që i kanë patentuar këto teknologji. Tu duhet përmend shumë filmin e 2013-s, mos gaboj, Elysium quhet, në cilën toka paraqitet si një planet i shkatruar nga ngrohja globale, në cilën njerëzit janë të rrobëruar për të punuar pafundësisht për të prodhuar mbi vlerë, ndërkohë që në orbitën e tokës qarkullon, si më thënë, një që mund ta quajmë lagje të pasurish, një satelit ku përveç se jetojnë të pasurit në kushte të si ta themi, që jetojnë sot janë miliarderët, kanë në zotrim edhe një teknologji ku nëpërmjet të cilës mund të shërojnë trupin e tyre nga çfarëdo lloj sëmundje dhe, okay, nuk dua t'ua prish
për ata që duan ta ndjekin filmin, por gjithë ideja është e figura e një, ta themi kështu, Prometeu që niset nga toka për të shkuar në Elysium, për të bërë të mundur që kjo si teknologji mos të shpërndahet në të gjithë tokën, pra si Prometeu mori zjarrin dhe e soli nga Zoti dhe ja dha njerëzve. E njëra gjë vlen për ushqimet, të cilat, këtë termi, ushqimet e modifikuara genetikisht ka një konotacion jo fort të mirë sot, por ama zhvillimin teknologjisë do bëjë të mundin praktikisht ushqimin, ushqyerjen, duhet të them, e plotësimin e nevojave për të ushqyer e mbar globit dhe do bëjë tashmë të mundur zëvendësimin e përdorimit të mishit të kafshëve që në vetvete përbën një ndër faktorët kryesor të ngrojes klimatike. Tani kush është emërusi përbashkët i gjithë këtyre teknologjive që përdoren? Emërusi përbashkët është që zhvillimi teknologjik me bazë informacionin e para ul pafundësisht koston e prodhimit të makinerive dhe e dyta krijon potencialin për një bollok që deri më sot ka qenë i paimagjinueshëm. Por ama në këtë situatë, pra zhbalancon marrëdhëniet kapitaliste që janë të bazuara tek pamjaftueshmëria e burimeve dhe tek aftësia e tregut për të shpërndar ato burime, pra bazuar te mekanizmi i kërkesë ofertës. Cilat do thoshim se janë disa, po themi, prej rrjedhojave ekonomike që lindin nga kjo situatë, pra po marrim rastin e siç e përmendëm të automatizimit të procesit prodhimit dhe nxjerrjes jashtë prej saj të njeriu, pra. Çështë vërteta, mallrat e informacionit, duke qenë se kanë shkatruar këtë mundësinë e tregut për të përcaktuar çmimet sipas parimit të kërkesë ofertës, na kanë sjell në një ngërç. Për shembull, marrim shembullin e një aeroplani, po them, që fluturon me pasagjer, të cilët janë ulur duke punuar në laptopet e tyre për të krijuar vlera, apo jo. Avioni në vetvete para se sa të prodhoj është testuar, mund të them, me qindra mira herë nëpërmjet programeve kompjuterike sa i përket, po themi, performancës së tij, dhe kjo pikërisht, pra, është një vlerë e shtuar ndaj asaj që është thjesht produkti fizik, që është avioni në vetvete, pra. Por ma, kjo është një vlerë e shtuar që është e pamatshme nga me njësitë e tregut, pra është e pamatshme sa është çmimi i vlerës i, po themi, informacionit në prodhimin e një avioni me këto parametra. Mund themi se informacioni që përmban produkti fizik, pra mund themi niveli sofistikimit të tij, është më i çmuar se sa vetë pjesët e llamarinës dhe të motorit që e përbëjnë avionin. Por kjo është një vlerë që mund të matet vetëm si vlerë përdorimi, po jo si vlerë këmbimi. Ndërkohë që, po themi, programi, softueri që e gjeneroj këtë si vlerë, ai është i riprodhueshëm, i kopjueshëm, mund të shpërndahet tek të gjithë me kosto zero. Madje mund të pasurohet duke u shpërndarë tek të gjithë, ndërkohë që duke mbajtur të fshet, ne pamundsojmë, si më thën, kontributin që do jepte shumësia e atyre që vjen në kontakt me një software të ri, me një teknologji të re. Po të marrim njerëzit që punojnë brenda këtij avioni, të cilët po shtojnë vlerë informacioni duke punuar në laptopët e tyre, duke u lidhur në rjet. Por që edhe kjo është një vlerë e pamatshme. Dhe mund të themi se avioni i parë nga poshtë, nga një vëzhgues, pra, do ngjan si një fabrikë moderne e informacionit, e prodhimit të informacionit në qiell. Sa vlen ky informacion? Askush nuk mund ta thotë. Por çiksi si puna e pedagogut, me thënë drejtën, sado të përpiqemi të analizojmë ato si me matës të vlerës së krijuar nga puna njerëzore edhe me logjikën e kërkesë ofertës, që shka tentuar ta bëj tashmë, pra sistemi neoliberal me tentativën për ta privatizuar arsimin, pra është praktikisht e pamundur të thuash se sa është çmimi një leksioni në auditor, sa është çmimi. Është një vlerë, po themi, përjetuese, e cila nuk mund të matet realisht, pra me para, me lek. Mund të jetë kot, mund të jetë edhe, ku diun, iluminuese, po praktikisht me lek nuk mund të thuash se sa kushton tamam. Kështu që arsyeja pse teknologjia e informacionit e ka zhbër kapacitetin e përcaktimit të çmimit të mallrave është se mekanizmi i kërkesë ofertës pra bazohet tek pamjaftueshmëria e resurseve, ndërsa në vetvete informacioni është me bollok.
Nga ana tjetër, teknologjia e informacionit zbe çfarë kufirin mes punës dhe kohës së lirë. A pasi ne praktikisht prodhojmë informacion gjatë gjithë kohës, sepse jemi të lidhur në rrjet, dhe rrjedhi mi shprit prish edhe raportin mes punës dhe pagës, si koncept, po themi, brenda kapitalizmit. E treta, krijon modele zhvillimore të bazuara tek ndërveprimi në internet dhe te kontributi i përbashkët. Shembulli më i mirë për këtë për shembull është Wikipedia, që praktikisht bëri të falimentonte një biznes 3 miliard dollarë, siç ishte biznesi enciklopedive, po në vetvete Wikipedia është një projekt i hapur për të gjithë, i cili praktikisht bën të mundur kontributin e çdo përdoruesi në kontrollin e informacionit që hidhet aty. Por po na mendojmë, është njëjtë gjë me Google-in. Si pse është një ndër më të pasurit korporata e Google-it? Pse është Mark Zuckerberg i Facebook-ut një ndër më të pasur? Çfarë prodhon ai që është shet kaq shtrenjtë fundja? Nuk shet asgjë apo jo. E vetëm një gjë që shet është hapësira ku të gjithë ne ndërveprojmë. Nuk na shet ne këtë hapësirë, u shet reklamave. Google-i, sa herë ne shkruajmë, bëjmë një kërkim në Google, ne pasurojmë Google-in, ne japim informacion Google-it se si të bëj lidhjen mes fjalës që po kërkojmë ne dhe asaj çfarë jemi duke kërkuar eventualisht. Pra, ata pasurohen pikërisht nëpërmjet ndërveprimit tonë, por ndryshe nga Wikipedia, këto dy korporata, mund të themi, janë të privatizuar, janë të monopole në tregun e tyre. Prandaj përgjigje deri tani ishme pra e kapitalizmit ka qenë krijimi i monopoleve dhe i kufizimit të mallrave të informacionit dhe praktikisht vendosja artificialisht e çmimeve. Megjithatë, kufizimi i informacionit në vetvete është i pamundur për shkak të teknologjisë. Dhe kjo bën që mekanizmi i vendosjes së çmimit në marrëdhënie kapitaliste pra të shkojë drejt zeros. Do të ndalem çik këtu te ideja e Marxit, i cili tek një vepër e tij që quhet grundrisse, e cila nuk e pa dritën e botimit të paktën në gjuhën angleze deri nga vitet 1960-70 dhe rrjedhimisht nuk pati influencën që do kishte pasur nëse do kishte dalë domethënë më parë edhe tek ajo që u quajt pastaj socializmi real i atyre viteve dhe gjithë mendimit post-marxist, mund të themi. Pra tek grundrisse dhe që quhet fragmenti mbi makinat, Marx evidenton që në një ekonomi ku rolin kryesor të prodhuesit e luan makineria, atëherë kontribuimi kryesor në krijimin e vlerës nuk do ishte më sasia e punës shoqërisht e nevojshme, por ajo që e quajnë intelekti i përgjithshëm ose shkalla e njohurisë sociale. Por kjo vlera e krijuar në këtë mënyrë është një vlerë dhe një përdorimi, nuk është një vlerë këmbimi në treg. Dhe Marx do të thotë se ajo duhet të përkasë të gjithëve, pra. Dhe po citoj këtu atë që thotë, në atë shkallë të zhvillimit të industrisë, krijimi i vlerës do varet më pak nga koha e punës dhe më shumë nga faktorët që vijnë në lëvizje gjatë kohës së punës. Efektiviteti të cilëve varet nga progresi i teknologjisë. Dhe më tej, po citoj, punëtori nuk fut më një vegël të modifikuar mes objektit dhe vetes, por ai fut një proces të natyrës të transformuar në proces industrial si mjet mes vetes dhe natyrës inorganike, duke u bërë zoti i saj. Ai bën pra një hap mbrapa, duke mos qenë më aktor kryesor në procesin e prodhimit. Tani, thon këtë ku na lë gjithë kjo analizë, po themi, pra kush janë dilemat e ditëve të sotme. Në situatën ku ndodhemi, kriza ekonomike që do pasoj pandeminë është më e thellë nëpër masë se sa ajo e vitit 2008 sa i përket papunësisë dhe rënies ekonomike, krahasueshme me depresionin e madh pra të viteve 20 apo jo. Para krizës në Shqipërin e këtyre ditëve, pra qytetarët shprehen se 63% e tyre kanë më pak se $500 në bankë. 63, po e përsëris, e qytetarëve amerikan kanë më pak se $500 në kushtimet e tyre. Atëherë, imagjinoni se çfarë efekti ka do ketë, po themi, në shteti më i pasur në botë, automatizimi i procesit të punës dhe rrjedhimisht, po themi, kjo vala e madhe e papunësisë që tashmë është krijuar nga vetë pandemia, por që pritet të ketë efektet e mëtejshme. Tani, konkurenca në treg në vetvete dhe si më thënë shtysa për të ulur kostot e prodhimit ka bërë që kapitalistët të tentojnë gjithnjë më tepër drejt automatizimit të procesit të prodhimit ose të paktën të një pjesë të procesit të prodhimit. Dhe
Ky automatizimin vetë vete i jep kapitalistit përkohësisht një avantazh ndaj konkurrentëve, duke ja ulur koston prodhimit të duke rritur fitimit, por ama adoptimi i teknologjisë nga të tjerët praktikisht pra e zhbën këtë si avantazh fillestar, duke çuar marzhën e fitimit në rënje, pasi konkurenca e bën të pamundur rritjen e çmimeve përmbi koston e prodhimit. Kështu që dhe për më tepër kësaj, robotët nuk mund të blejnë mallra, qofshin ato konsumi apo luksi. Është një histori e lezetshme që vërtetësia të cilës është e dyshimt, por që ka të bëjë me Henry Fordin e dytë, pra nipin e Henry Fordit të viteve 30, në diku nga vitet 60, i cili takohet me kryetarin e sindikatës së punëtorëve të fabrikës së tij, sepse në atë kohë sindikata kishte një farë peshe dhe pronari takoi për të gjetur një farë konsensusi, një farë, nuk ishte si këta sindikalistët e ditëve të sot me këtu në Shqipëri, këta dinosaurët e sindikatave të vjetra që korruptohen me një gotra kipra. Dhe Fordi takohet me kryetarin e sindikatës dhe i tregon atij disa makineri të reja që i ka kanë zëvendësuar praktikisht pra punën e një pjese të punëtorisë. Dhe Fordi i thotë, të shohim, i thotë, se si doja dalësh që këtyre këtu të marrësh kotizacionin për sindikatën. Dhe përgjigja e kryetarit sindikatës ishte më njëhershme, duke i thënë që të shohim se si do t'i bësh këta këtu që të blejnë makinat e tua. Se mos harojmë se një ndër risitë e Fordit të parë ishte që nëpërmjet dyfishimit praktikisht të pagës minimale të punëtorëve të i bëri të mundu pra që makinat që ai prodhonte të blieshin nga një pjesë e gjerë e klasës punëtore, po themi. Kjo që tendenca e kapitalizmit ka qenë që sa herë automatizimi i procesit të prodhimit të çonte në kriza ekonomike, praktikisht për shkak të mungesës së fuqisë blerëse, apo jo, dhe kjo do shoqërohej me papunësinë në masë, rënja që shoqëron, që është pasojë e kësaj, rënja e çmimit të krahut punës njerëzore, përkohësisht pasi në momentin e kapërcimit të krizës, duke qenë se çmimi i krahut të punës njerëzore kishte rënë, mundësoi një rikthim i pjesëshëm i njeriu në procesin e prodhimit. Por në kushtet aktuale kjo mund të mos jetë situata që do shohim, sepse për arsye të thjeshtë të rënjes drastike të kostos së automatizimit. Kështu, për shembull, për të mbrojtur nga pengesat aktuale për shkak të krizës në zinxhirin e furnizimit në prodhim, pra, kompanitë e vendeve më të zhvilluara mund të rikthejnë fabrikat e prodhimit në vendet e tyre të origjinës, pra po themi nga Kina, nga Bangladesh, nga India, të rikthejnë në Amerikë, në Europë. Por në vend se të përballen me kostot më të larta të krahut të punës në vendin e tyre, mund të preferojnë automatizimin, pikërisht për shkak të rënjes së kostos së automatizimit, siç thashmë. Tani, kush janë alternativat për të shkuar drejt fundit? Propozimi ka për të mjanuar si skenar, po themi si janë ato të filmit Elysium që përmenda pak më para, po qoftë edhe filmave tjerë, si që mund t'jenë Matrix, për shumë, pra, ku fuqia punëtore praktikisht jo vetëm që është e nevojshme të përthithet nga këto makinerit, por punëtori në vetvete që të rigjenerohet, që të mbajë, të vazhdojë të prodhojë energjinë e tij, duhet të ketë përballë një iluzion, pra një iluzion se ai jeton dhe bashkëvepron me të tjerët, ndërkohë që në fakt është thjesht duke prodhuar energji pra për makinerit. Kështu që teksa situata ku ndodhemi me papunësinë në rritje, nxit gjithnjë më tepër ato që David Graeber, ky antropologu amerikan, anarkist, i quan punë të kota, pra punë që nuk i shërbejnë askujt praktikisht, që konsiderojnë të kota nga vetë ata që janë duke i bërë, apo dhe ku punë me kota pjesme si shoferët e Uberit, shpërndarësit e pizzave me radhë, pra punë të kota. Kjo është tendenca drejt asaj ku përshkojmë. E majta në diskursin e sotëm, po ta vini re, propozon masa të ndryshme. Një prej tyre, për shembull, është kjo që quhet Universal Basic Income, që do të thotë të ardhura bazike universale. Praktikisht do të thotë një sasi parash e cila do shpërndahet tek të gjithë pjesëtarët e shoqërisë, pavarësisht të ardhurave të tyre, pavarësisht se janë të pasur apo të varfër, dhe do përbëjë një farë bazamenti mbështetës për ta, jo thjesht ndihma ekonomike, po të mjaftueshëm që fundja të bëjë të mundur zgjedhjen mes
një punë të caktuar, a duhet të punësojmë në një punë të caktuar apo më mirë preferoj të jetoj me këtë ndihmë që më jep po them shteti ose qeveria. Sepse në vetvete në logjikën kapitaliste çfarëdo lloj pune, sado e rrezikshme të jetë, sado risku të marrë po themi minatori që hynë minier apo edhe ai që detyrohet të punojë në fasoneri në kohë pandemie, në logjikën kapitaliste kjo konsiderohet një zgjedhje. Një zgjedhje e lirë mes punëdhënësit dhe punëmarrësit. Ndërkohë që duke pasur një bazë mbështetëse minimale, gjithsesi, zgjedhja po themi bëhet më e thjeshtë nga ana e punëtorit për të thënë që jo, këtë punë duhet ta bëj, më mirë zgjedh përkohësisht të bëj këtë. Sigurisht që është një ide që ka po themi kundërshtit pro dhe kundër nga të dy anët e sprektit, si nga e majta dhe nga e djathtë, të cilave nuk po i hytami, po ku do bazohet kjo e ardhur bazike universale, te taksimi i oligarkisë, i më të pasurve, i pronës të trashëguar, ose mund të bazohet në një farë dividendi që punëtorët do kenë ndaj makinerive të cilat ata përdorin për të prodhuar, pra ende. Sigurisht që kjo në perspektivën e asaj që fa përshkrova dhe tani të teknologjisë së bollëkut dhe të qumëshu së shoqërisë së bollëkut, do ishte një mas momentale, sepse fundja në mënyrë që të gjithë jemi të afti të shijojmë të frytet e teknologjisë, e vetëm alternativë do ishte që fa shoqërizimi i makinerive dhe i mjeteve të prodhimit pra. Në këtë dualizmin, në këtë kontradiktën mes po themi shoqërisë Arlindi e përmendi pak më parë mes shoqërive social-demokrate të pas luftës dytë botërore në perëndim, me dualizëm nuk kuptoj atë që motori i gjenerimit të pasurisë në shoqëri kapitaliste është tregu dhe paraja dhe fitimi apo jo nga njëra anë, por nga anë tjetër kjo shoqërohet me çfarë? Me paga mizerabël, me pabarazi, me shkatrimin e natyrës e me radhë. Dhe kompromisi, mund të themi social-demokrat, ishte që shteti do ishte ai që praktikisht tentonte të balanconte të dyja. Pra edhe një çik tjetër te krah fitimit të kapitalizmit, po edhe duke siguruar një shtet social, pra me të dhëna bazike për punëtorët. Megjithatë, kjo shkoi drejt një falimendi, fundja për arsye të thjeshtë sepse si mund të kesh një motor që gjeneron pasuri dhe gjithsesi të përpiqesh vetë ta kufizosh atë. Në një moment kur je në konkurrencë me shtetet e tjera, në moment kur je në kontekstin global të një lufte të ftohtë, po themi, në një moment kur ata që kanë pasurinë dhe kapitalin mund të korruptojnë shumë më kollaj dhe shumë më lehtë politikanët se sa që mund të ta bëj, po themi, popullata i gjerë që varet nga shteti social. Pra. Dhe kështu erdhi momenti kur kjo gjë, si më thënë, arriti në fundin e vetë, dhe prandaj e vetëmja mënyrë logjike të kalimit të kësaj kontradikte do ishte ajo që shoqërizimi i mjeteve të prodhimit. Pra, tani, me kaj sa thash për ta mbyllur, duke sikur përjashtimi, me përjashtimin e njeriut nga procesi prodhimit, roli i organizimit të punëtorve ngjan si dytësor, por ama përkundrazi. Si në çdo risi tjetër teknologjike që ka ndodhur gjatë historisë, ka qenë edhe kundërshtia e punëtorve ndaj uljes së pafund të pagave, që ka shtyrë kapitalistët në adoptimin e teknologjive të reja. Gjithashtu, organizimi ka qenë esencial në procesin e rifutjes së njeriut në procesin e prodhimit, me kushte, me një fjalë, gjithnjëherë më të mira, sa më mirë organizimi, aq më mirë janë kushtet e rifutjes së njeriut në prodhim. Nëse me situatën që përshkova, do na duhej një opozit, apo jo, ndaj tendencës për privatizimin e të mirave të teknologjisë informacionit, ajo do duhej që të ishte gjithë përfshirëse, dhe duke e zgjeruar këtu edhe vetë nocionin e punëtorit për te i thjesht punëtorit klasik të fabrikave ose të minjerave, por duke konsideruar atës një punëtor që kontribuon në gjenerimin e vlerës së informacionit, pra po themi, pra edhe profesionet të mendjes, si mjek, jurist, gazetare, me ratë. Që që, nga në tjerë në kushtet e një mungese organizimi sindikal, papunësia e lartë, çdo do në shtyjë gjithë një më tepër, drejt punëve të kota, të padenja, me paga më të urta, në kushtet e jetese skandaloze, për një kohë më të gjatë.
çka detyrimisht do sjell kriza ekonomike të njëpasnjëshme dhe të përsëritshme, duke nga ana tjetër duke zgjeruar më tehen ndekun mes të pasurve dhe të varfërve përmes teknologjisë dhe duke nxitur frymën autoritariste dhe nacionaliste që tashmë po lind në vendet e zhvilluara europiane. Por të mësuar këtu dhe modelin diktatorial të kapitalizmit kinez, të Partisë Komuniste Kineze, pra jo, që drejt më tani rezulton ndër më të suksesshmit në arenën kapitaliste. Nga ana tjetër, interesat e oligarkisë së lidhur me burimet fosile, burimet e djegshme, pra të naftës, gazit natyror, mund të pengojnë pafundësisht shkëputjen e shoqërisë prej tyre dhe zhvillimin e teknologjisë së rinovueshme duke na çuar drejt një katastrofe ambientale. Si përfundim, mund të themi se pronësia intelektuale mbi mjetet teknologjike do të përjashtonte pjesën më të madhe të popullsisë nga të mira bazike dhe të bollshme, vetëm e vetëm për të ruajtur artificialisht nëpërmjet monopoleve mekanizmat e fitimit në një shoqëri në të cilën mjetet e prodhimit kanë tejkaluar tashmë marrëdhëniet në prodhim, duke u kthyer në pengesë të shoqërisë që do lind nëpërmjet kësaj teknologjie. Sigurisht nuk mund ta shtjelloj, do të thënë, në mënyrë ta ezauroj tematikën, por shpresoj se isha i qartë pak a shumë.